Ekstra lirë në Interex, vez kompleti 2 euro 59 cent, shmancot 2 euro 29 cent, miel 5 kg 2 euro 29 cent, kofsh pasht 2 kg 5 euro 89 cent, biskota me kakao 99 cent, qaj cejloni bugjet 5 euro 29 cent, zbutës për roba lenor 3 euro 79 cent, pelim për fëmi 17 euro 29 cent, tigano se tepsi 8 euro 99 cent, fshes elektrike 18 euro 99 cent, peshqir 2,99 cent, komod 12,99 cent, bluz për femra 6,99 cent, trenerka komplet për fëmijë 8,99 cent, breg shtrënguese për femra 2,49 cent, çantë për femra 6,99 cent, Interex, ekstra lirë, ekstra mirë.